Zoti kryetar, zonja dhe zotri deputet, Këshilli i Ministrave sot sjell në kuvend për miratim një marrëveshje të rëndësishme për sa i përket pikës së kalimit kufitar Zogaj-Skje, e cila u miratua me 3 korrik ndërmjet 2 qeverive tona, qeverisë të Shqipërisë dhe Malit Zi. E para qeveri e cila vendosi praktikën e mbledhjeve të përbashkëta me gjithë fqinjët, duke filluar me Kosovën në 2014 për të vazhduar më pas me Maqedoninë dhe Malin e Zi, ku ne diskutojmë të gjithë agjendën e ndërlidhjes ekonomike, infrastrukturore dhe mbi të gjitha njerëzore të rajonit tonë. Dhe kur flasim për hapjen e kësaj pike kufitare, është e rëndësishme të mbajmë parasysh jo vetëm lehtësimin e qarkullimit të njerëzve, por mbi të gjitha ndërlidhjen e trevave shqiptolëse. Sepse siç u tha këtu edhe nga zonës kryeministrja, flasim për një ndërlidhje mes Shirokës, Zogajt dhe Malësisë së Krajës apo pjesës të Tivarit, ku përgjithsisht jetojnë shqiptarë dhe është një zonë e cila ka ende mundësi për të shfrytzuar pozitivisht për sa i përket potencialit të turizmit, por mbi të gjitha edhe në kuadër të bashkëpunimit që agjencitë ndryshme turistike kanë ndërmjet 2 anëve të kufirit për të shfrytzuar paketa dhe oferta turistike të përbashkëta për turistë që dëshirojnë të vizitojnë këtë pjesë të Europës. Pra, në këtë kontekst e gjithë pjesa e liçenit të Shkodrës do të mbulohet dhe do të krijohet një akses shumë i madh për jo thjesht banorët e zonave përkatëse, por edhe për ata turistë që dëshirojnë të vizitojnë Shqipërinë dhe Malin e Zi. Elementi i dytë dhe më i rëndësishëm përtej asaj që ne kemi rënë dakord me Malin e Zi, ka të bëjë me zhvillimin e zonës. Ne kemi rënë dakord në kuadër të programit tripalësh Shqipëri, Mali Zi, Itali, që mbështetet nga fondet e Bashkimit Evropian për një projekt rreth 7 milion euro, i cili do të ketë 2 objektiva specifik. E para vendosjen e një linje transporti multimodal ndërmjet portit të Barit, portit Shëngjinit dhe portit të Barit në Malin e Zi, sepse bëhet fjalë për hapësirën adriatike dhe ndërlidhjen me liçenin e Shkodrës dhe Lumin Buna, dhe së vendosjen e një linje transporti liçenor nëpërmjet molit të Virpazarit Malin e Zi, në molin e Zogajt, Shirokës, për të krijuar një mundësi që liçeni tjetë gjithashtu më i revitalizuar se ç'është sot për sot. Ky është një projekt i cili fillimisht do të fokusohet vetëm tek transporti i udhëtarëve, por të krijuar mundësi qytetarëve për të lëvizur më shpejt, në mënyrë më komode, dhe nga ana tjetër për të krijuar mundësi vizitorëve të huaj për të pasur turizmin ditor, qoftë në Malin e Zi apo në Shkodër, në pjesën e liçenit dhe me perspektivë në fazën e 2 dhe 3, kjo do të shkojë edhe në pjesë që kanë lidhje me Shëngjinin, Velipojën dhe Lumin Bun. E fundit që dua të them në këtë drejtim ka të bëjë me angazhimin tonë të plot për një dimension më të fortë ndër rajonal, ndër kufitar, jo vetëm me Malin e Zi dhe me këtë pikë të kalimit kufitar, por siç do të diskutojmë edhe tek marrëveshja IPA që ne do të miratojmë shpresoj sot në kuvend me Malin e Zi, ka disa projekte tjera të rëndësishme, të cilët janë në funksion të ndërlidhjes qytetarëve, në funksion të zhvillimit të infrastrukturës ndërmjet vendeve tona, të cilët flasin qartë për një qasje progresiste të qeverisë tonë
dhe për politika të cilët e kanë qendrën e vëmendjes tek qytetarët. Faleminderit.